Vajza I kishte dalë një bishti cuditshëm. Shoqja e saj më e mirë unklinë në thrikja. Reagimi I saj I parë ishte ta filmonte, ndërkohë që të dyja ishin ende të tronditura. Lisa shpërtheu në vend duke sar, e dashuri I saj ishte futur në borë. Jack kishte një anë të fullishme. Vetëm pak minuta pas hyrjes brenda, dera prej hekuri po dridhej nga grushtat e tij. Vllai I tij e njihte më mirë se kushdo tjetër. Disa fjalë ishin e vetmja gjë që e mbajtën Jackun të mos shpërthente. Pastaj një roja I aprishi momentin. Menjëherë pasi Jack u qetësua, roja I qulloi një brëshëri shiringa shqetësuese. Askush aty nuk mund ta mbante, ndaj e transferuan në një burg edhe më të rrept. Gjatë shpërndarjes së ushqimit, Lisa u zvoglua sa më shumë që mundhi. Ajo rrëshqiti drejt në qili, një vrimë e madhe në mur, thuajse duke bërtitur që Jack ishte ende në limit. Ajo qëndroi te hapja, rënja poshtë duke I pa hund. Ajo hezitoi, duke u menduar nëse duhej t'i hilej. Kur mbriti kokën, sytë e tij tashmë ishin fiksuar tek ajo. Ajo nuk pati asgjë të vratonte. Jack I hodhi një gotë sipër dhe e zuri banda. Ai u afrua dhe pa që ishte dashur e pi. Të dy sapo nisën të përshpërisnin për një